kanë që moshkullin për shoqin ton boll ka opozit. Ajo. bëra shako. do me thonë, onë nuk mund e me thonë që nuk jam feministe. Unë jam feministe në aspektin e fuqizimit të pozitës e femrës. Jo në luft me moshkull. Do me thonë, feministe e cila mundohet, do me thonë, bën artë për me ngritë ose aktiviteti e mjetësor ka të bëj me atë që mundohem të ndikoj që on, vajzat e mija, mami, shoqit e mija, gjithë shoqëria të ngritemi si komunitet, të ngritemi